Dhe jemi pikërisht tek hapësira e gatimit, do të jemi së bashku për pak minuta për t'ju treguar si çdo ditë tani më e keni mësuar që ky është orari për të mësuar një recetë të re apo për të parë skandalet e mia në gatim, sepse disa dështime i kemi patur ose i kam patur, një po them në shumë sepse ka qenë prezente Ariola, një tjetër kemi patur para pak ditësh dhe kemi patur pikërisht një omlet që vendosa radhitjen e produkteve gabim dhe mungjit. Por gjithsesi, eksperiencat të bëjnë që të rritesh dhe padyshim që do të kemi edhe të tilla gjatë këtij rrugëtimi së bashku pikërisht në këtë rubrik. Sot kam vendosur që të sjell një pjatë po prap amerikane, unë jam fokusuar në disa raste me gatimet e mia të shkoj për tek ufirit shqiptar, pra jam munduar të sjell receta italiane, receta amerikane. Në këtë rast është një recetë mikse, por që popullore jashtëzakonisht shumë është bërë pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po flas këtu pikërisht për të famshmin hot dog. Ne në Shqipëri e kemi mësuar këto vitet e fundit ta konsumojmë, ende mund të them që nuk është një le të them një fast food i cili preferohet shumë në Shqipëri, por duke ditur që ka një historik jashtëzakonisht shumë të veçantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është sikur thuash suflaqi shqiptar. Praktikisht të gjithë ata që janë në përzyra, që punojnë, ata që janë jashtëzakonisht shumë të angazhuar, janë të detyruar në një farë forme ta konsumojnë ushqimin e tyre në një kohë shumë të shkurtër. Dhe absolutisht që hot dogu është një nga ato receta, gatime, ose le të themi fast food të cilët bëhen shpejt, bëhen kollaj dhe ka nevojë për shumë pak përbërës. Në fillim hot dogu, duke bërë edhe pak historik, nëse kemi dëshirë me historin, po nisë edhe recetën për të bërë një hot dog të mirë. Kryesorja është vjusteli që tjetë cilësor. Unë i kam gati dy vjustel pule në këtë rast, po vjustel mund të jenë tipologjie ndryshme mishi. Unë kam zgjedhur vjustelin e pulës për ta mbajtur gjithsesi okay, është një fast food, është një ushqim i shpejt, po cilësor. Edhe bukën e kam marr pa majak, gjithmonë bukë për hot dog, po pa majak, kështu që edhe këtu po kursejmë disa kilokalori. Për hot dogun New Yorke, sepse hot dogu klasik përbëhet vetëm nga buk, vjustel dhe një salsë, mund të ishte salsë kosi ose salsë majonez, ketchup, le të themi në këto kohët më moderne. Por në bazën e vetë është vetëm bukë e salsiçe të dashurmit, që origjinën e vetë e ka, imagjinoni, përpara viteve 800, pikërisht në Europë, më pas është bërë popullor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe jemi eksaktësisht në shtetin e Austrisë. Austria, Gjermania e kanë vjusterin, pjesë të përditshme së tyre, dhe pikërisht thuhet se kjo është pjesë e historisë emigrantët austriak dhe gjerman, kur shkuan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, morën me vete edhe këtë gatimin e tyre. Edhe emri hot dog është një emër që është amerikan, gjermanët sigurisht nuk i thonë hot dog, sepse anglishten nuk e flisnin, flisnin gjuhën e tyre, por ama në Amerikë u quajt hot dog, pikërisht rreth viteve 1890, sepse ambienti ku shitej pikërisht ky produkt ishte një ambient që nuk dihej mirë për jardhja e mishit dhe në një farë forme, për të tallur pak, për ta patur pak me humor të rinj studentët të cilët e konsumonin këtë ushqim, e thrisnin pikërisht hot dog, sepse mendonin dhe kishin thashë theme të brendshme që pikërisht vjusteri mund të ishte edhe një vjuster i cili mund mos të ishte 100% mish lope, mish viçi, mish pule, por që mund të kishte edhe prerëdhje të tjera, prandaj fjala dog, që më thënë qen, ishte në një farë forme ironi për të thënë që nuk ishte ushqim shumë cilësor. Por ne sot do ta sillim në cilësinë e tij më të mirë dhe do ta sillim në American style, pra në le të themi në atë mënyrën se si e kanë zhvilluar amerikanët pikërisht gatim tradicional të Europës, siç është Gjermania dhe Austria. Amerikanët i kanë shtuar qepën, kështu që meqense jemi tek qepa, po e bëjmë gati shpejt e shpejt, ata qepën e trajtojnë dhe e bëjnë copa të vogla, për më pas t'i dhënë një karamelizim të lehtë në tigan, edhe ne do ta ripërsërisim këtë proces që ata e bëjnë. Duhet mundohemi që qepën ta kemi me feta dhe me copa me katrora sa më të vegjël, por do të merremi pak më vonë, ndërkohë po e bëjmë gati në mënyrë pak më të trashë dhe avash avash do të fillojmë ta bëjmë copa copa. Jo gjithçka çfarë del është e mirë dhe do fillojmë qepën ton, bëuni gati dhe të qani pak sepse ekziston mundësia që qepa të na bëj të lotojmë. Thuhet që ka disa teknika të mira për mos të qarë me qepën. E para është ajo që të mbajmë një çumçakiz në gojë ndërkohë që e presim qepën. Kjo do të na ndihmon të jashtëzakonisht shumë për mos të lotuar siç do bëj unë në këto momente, që është e padiskutueshme sepse çumçakizi në transmetim nuk e mbaj dot. Ose kam parë në rrjetet sociale që kur përpunojnë qepën, gjithë ata që kanë faqe që merren me ushqimin, mbajnë syze.
syze si ato që përdoren kur zakonisht shkojnë për të notuar në pishin, i vendosin dhe automatikisht le të themi aroma e qepës nuk i bën sy të lotojnë që në këto momenti mua po më ndodh. Por që do t'a kalojmë me sukses Ariola edhe këtë pjesë, por kur them Ariola them edhe publik. Atëre, qepën e kemi pothuajse gati, do t'a përdorim pikërisht të qepë në tigan. Pak vaj ulliri gjithmonë nuk mundet të mungoj. Dhe më pas do t'i hedhim qepës edhe pak krip në një farforme për t'na lëshuar pak lëngjet, se ne dim. Besoj edhe ti Ariola e di që qepa ose të gjithë produktet në përgjithësi të cilët ne i trajtojmë me krip në tigan, lëngjet e veta i stimulojmë që ti lëshojmë. Kështu që e nisim me qepën, luk druri si gjithmonë, se përdore druri sepse nuk na prish tiganin. Është me shumë rëndësi që edhe mjetet me të cilat ne punojmë mos ti prishim, luga e drurit është jashtëzakonisht shumë e këshilluar. Unë kam parë për shumë në internet ose kam parë edhe shefat e mëdhenj që përdorin disa shkopin metalik për të përzier produktet në tigan, por vetë tiganet e tyre janë në një, le themi, nivel cilësor, ndryshe nga tiganet që kemi ne në shtëpin tonë, janë tigan profesional që shkojnë në kosto edhe mira euro vetëm një tek tigan. Që ne kemi sigurisht tigan të mirë, dhe për të mbajtur tiganin sa më gjatë në ko, përdorim pikërisht një lug druri. Bëjmë gati dhe përbërësit e tjerë, të cilët do t'i prezentojmë avash-avash, nërkoj që vazhdojmë me recetën tonë. Edhe pak pas tërti në kushin nuk është keq ta kemi. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është kastraveci turshi. Do marim dy kastraveci turshi dhe këta do t'i bëjmë copa-copa të vegjel, sepse do t'i jem pjesa e shoqërimit të hot dogut ton, pikërisht në stilin American style, pra në stilin amerikan. Ata amerikanët i vendosin edhe produkte të tjera, ka nga ata që vendosin edhe patatina të skuqura në brëndësi të hot dogut. Do të gjante më shumë, ndoshta edhe me suflaqin ton, nëse e shojmë nga ky aspekt, por që në zonat të ndryshme të Amerikës, duke ditur që Amerika është jashtëzakonisht shumë e madhe, hot dogu ka edhe, le të themi, ato variantet e veta, variacionet e veta sipas shijes së popullsisë në të cilën është zhvilluar. Do ta mbajmë kastravecin turshi këtu gati, ndërkohë qepa është duke u karamelizuar, shihni që ka ndryshuar edhe ngjyrë, do ta lëmë edhe pak fare përpara se të shtojmë kripën. Nuk e di si jemi me kohën, po me siguri kjo recetë mund të bëhet për pak minuta, pra ato 10 minuta tona të famshme mund të jenë të mjaftueshme. Okej, okay, super. Jemi tek qepa që po karamelizohet. Atëre. Krip dhe piper. Gjithmonë krip dhe piper janë prezente. Madje ju kam thënë edhe në herë të tjera në recetat të tjera që sidomos kur ka domate në lojë të dashur miq, mos të harojmë të vendosim edhe pak sheqer kur hedhim kripën, sepse sidomos tek domatja i heq aciditetin dhe bën domaten më të ëmbël në shije dhe në mënyrën se si do ta serviri më vonë, sepse ka raste që domatet nuk janë fort të ëmbla. Kombinimi krip sheqer e bën domaten që të humbi aciditetin e vet edhe në stomak është më e lehtë. Qepa është pothuajse e karamelizuar. Presim edhe pak sekonda, ndërkohë që qepa vazhdon karamelizimin e vet, unë marr bukën. Hot dogu e ka bukën e butë dhe bukë me përbërës të veçantë. Kjo bukë, eksaktësisht kjo bukë, duke qenë se ka shumë pak maja, është bukë delikate, por gjithashtu kjo ka edhe qumësh, kështu që është e ëmbël në shije dhe do të jetë jashtëzakonisht shumë e kombinuar mirë me shijen e qepës. Si që shohim, kemi edhe specin, që do t'a trajtojmë në këto momente. Specina duhet thjesht për t'i dhënë edhe shije, po edhe pak ngjyrë recetës tonë, duke qënë se jeshilja pa dyshim që ndimon. Marim një pjesë të specit, e bëjmë fje, dhe më pas, do t'a kemi si pjesë jo vetëm të shijes, po edhe të estetikës të hot dogut tonë. Të gjallë, specin, mos kini me rak, specin gjallë konsumohet, jo në sasit më dha, sepse mund të sjeli edhe dhimbje stomaku, po në sasin që na duhet ne, është mëse i mjaftushëm këto fjet që po kryojmë në këto momente.
Kështu që e kemi edhe specin pothuajse gati. Bukën e kemi prerë. Qepa gjithashtu e ka përfunduar procesin e saj e karamelizimit, por më duhet të bëj pak hapësirë, por jo mund të përdor të tasin këtu, për të spostuar qepën në këto momente në tas. Nuk e heqim gjithë lëngjet që ka krijuar qepa nga tigani, por i shtojmë vetëm pak vaj. Në mënyrë homogjene, mundojmë që këtë vaj t'i marim pak edhe nga qepa që kanë mbetur, edhe nga lëngjet e qepës që kanë mbetur, sepse këtu do t'i japim një thekje të letë bukës nga brënda, shu si që kemi këtu në këto momente, dhe do bëjmë gati ndërkohë vjustelin ton. Besoj se e keni parë ndoshta në për filma, e keni parë edhe në për fotografi, që vjuselit i bëjnë disa të qara të vogla. Këto të qara të vogla, si tradit, vjuselit i bëheshin për shkak se vjuseli në vetë vete ishte i rrethuar nga një qese, dhe kur e prisje qese në gjatësinë e vjuselit, jepet mundësi vjuselit që edhe për brënda të gatuhet dhe të ketë mundësi që edhe aromat e veta të fillojnë edhe të dalin. Dhe ne do t'i bëjmë disa shënime të vogla vjuselit tonë që të ketë të njëjtin proces, edhe pse vjuseli original i hot dogut, të paktën në Amerikë, në pjesën më të madhe të vet, është i zier. Ka nga ata që e skuqin, por në pjesën më të madhe është i zier. Vjuselin e kemi gati. E vendosim në tigan. Që t'i japim një skuqje të letë. Mos harojmë që të gjithë produktet që zakonisht konsumohen të gjalla, gatimin e vet nuk është se e kanë si proces shumë të rëndësishëm. Që do thotë nuk është se duhet të digjen apo të karbonizohen në mënyrën se si ne e gatojmë. Rëndësi ka që të kenë një skuqje të letë. Sikurse e kemi diskutuar edhe nëpër panelet tona, Ariola dhe Besoj se publiku e ka dëgjuar. Janë disa produkte të cilët meritojnë një vëmendje të madhe. Nëse ne zgjedhim një vjusel, pra do të shkojmë dhe do japim fëmijëve tanë, do ta konsumojmë vetë, rëndësi ka që të përzgjedhim një brand cilësor, sepse është një produkt që bëhet nga shumë llojshmëri të të njëjtës kafsh, pra nuk është një, le të themi, një fet cilësore. Në këtë rast vjuseli pulës nuk përbëhet vetëm nga gjoks pule, por përbëhet edhe nga përbërës të tjerë, po prapë të pulës, kështu që duhet të kemi jashtëzakonisht shumë kujdes të zgjedhim një produkt të cilësor. Në këto momente vjuselin e kemi duke e skuqur në pjesën e jashtme dhe pothuajse të gjithë përbërësit janë gati. Më duhet edhe një pjatë tjetër. Po përdor të pjatën këtu. Një shplarje të lehtë. Ndërkohë që vjuseli është duke u bërë gati. Shohim pak nëse e ka përfunduar gatimin, duhet edhe pak. Ndërkohë, bëjmë gati bukën, shtrojmë bukën. Nuk mund të konsumojmë hot dog pa jedhur mustard. Mustarda është gjithmonë prezente në gatimet e hot dogut. Gjithmonë. Nëse konsumoni një hot dog tipik New Yorkez, gjithmonë mustarda është prezente. Unë kam shtuar edhe salcë barbecue se më pëlqen për vete, por zakonisht është ketchup dhe mustard. Gjithmonë mustarda është prezent. Do t'i vendosim vjuselin, që është gatuar pothuajse perfekt. Dhe çfarë mungon? Mungon qepa e karamelizuar. Kemi dhe kastravecat dhe specin jeshil. Praktikisht, ky është vjuseli që ne kemi përgatitur për ditën e sotme. Unë do t'i shtoj edhe pak salsë barbecue se mua më pëlqen dhe si një amerikan i vërtet. E dini si hahet hot dogu në Amerikë të dashur miq? Mbahet banaku përpara. Spostojemi 3-4 hapa të vegjel, pra një hap të madh nga banaku, merret hot dogu, vendoset përpara, të bëj pak hapësirë dhe hahet pikërisht kështu. Hot dog tipik amerikan. Asë në New York nuk do t'a keni mundësin t'a provoni kështu. Besoj se receta u kuptua, ishte shumë e thjesht.
Edi Ariola nuk është e ishme të flasë me gojën plot. Takohemi pas pak. Shumë mirë, spektakolar.